unë e pranoj këtë logjikën juridike, si vepron dhe si mund të realizohet, sepse ekzistojnë mundësitë. Por duhet të ta shohim në rrafshin e ngjarjeve që ka ndodhur, sepse zvoglimi tek ideja Çani që bëhet për goditën. Po nuk bën për atë jashtë, gozë nuk zvoglon. Edhe këtë nuk e pranoj, edhe këtë tjetrën për arsye. Po pse na zvoglon? Jo, nuk po ta zvogloj. Unë s'dua të zvogloj timen, jo tënden, sepse unë thash ka arsye politike. Zvoglon çan, unë thash nuk bëhet vetëm për goditën. Jo, duke bëhet edhe për futur. Në këtë, domethënë, po po e thej vetëm këtë argument, ky argument merret dhe shpërndahet. Unë kam frikë se mos, unë kam qejf ta thuash që ka një arsye të madhe. Pritani dëgjojë zotin Borç, të lutem. Ka, unë kam qejf thuash këtë që ka një arsye politike që ti e nënkupton, por jo, e thashun atë. Po duhet të politike gjithë. Po, është politike. Po me këtë rast tani u bëshi më fal. Anën e politike, Arjan, ja ta them. Në kontekst politik do zinim sa hallet vogla apo jo? Dakor, na ta them këtë argumentin. Ore, dëgjoj, ku ka i godinë politike? Po dëgjoj, dëgjova shumë, po dua të flas. As zgjidhen e sahallet vogla. Dakor, më dëgjove ti mua se tash. Ja ta përfundoj zoti Borçi të lutem. Edhe gjusi mirë, po dua të flas me ti atë reklamë. Por jo, duhet ta shohim edhe në rrjedhën e ngjarjeve. Nëse do kishte logjik juridike, që do zbatohesh logjika juridike, duhet ishte zbatuar kuadri ligjor. Por, kur ti shej që gjukata kushtetuse nuk ledzon nenin 134 për ankimimin e deputetve, dhe nuk e konsideron fare, atëre si mund pretendosh që prokurori, dakord, unë them në rafshin juridik, ta shi kjo është jashtë rafshin juridik, kjo e thyrjes hundve. Unë flas për atë mënyrën, prokurori mund bëj këte, mund bëj atë. Jo nuk e bën fare. Qëllimi është politik, qëllimi është i qartë, është shumë i përcaktuar që duan ta izolojnë, sepse është kreu i opozitës, është ai personi që prodhon politik çdo ditë, ka një ne nuk e mohojmë dhe mund të jetë edhe kjo që thotë më skar. Është jo, po them që ligjërisht është edhe kjo tjetër. Edhe kjo ekziston ligjërisht, dhe nuk korrozoj ekzistencën, nuk aplikohet sepse logjika e ngjarjeve juridike, si është zbatuar ligji, si është qasur prokuroria, gjykata kushtetuese ndaj ligjit, gjykata tjetër ndaj ligjit, unë nuk shoh që ka një element respektimit të ligjit, sepse është shkelur kushtetuta në rastin e moskërkimit të mendimit të parlamentit për imunitetin, në rastin e ankimimit të deputetëve të Partisë Demokratike nuk u morë në konsiderat, në rastin e mosprjashtimit të gjykatës Gjoka e kërkuar me dokument për konflikt interesi, atëherë si mund të ketë një logjikë juridike në një moment kaq të tillë ku gjithçka e kanë kryer me brutalitet juridik. Nuk folën për logjikë, ju dhamë informacion ligjor. Pra dakord, pra dhe unë logjika është tjetër gjë. Ajo që ekziston sot është hakmarrja politike, pse them unë jam politikan dhe duket sikur unë e kam detyrueshme ta them, po jo, më kjo është edhe ajo konkludimi logjik i ngjarjeve që ndodhin. Dakord, mund të ketë një dëshirë që ai të marrë godinën se ka firmos për shitjen, për bërjen e një pallati, është tjetër gjë dhe ndjek edhe këto rrugë shfrytëzon situatën. Por ama duhet ta pranojmë, është goditje politike dhe dëshira atyre është ta izolojnë. Po pse kush e ka në shtëpi apo jo? Po mirë, unë po e theksoj më burr më shumë. Ja, mirë, unë po e theksoj më shumë se sa gjithë. Po çfarë ka kjo më kur e themi ne? Kur e themi ne po ta thuash ti? Sepse vlerë ka kur e themi ne që është politike, kur e thua ti Luciano? Po mirë, ta thua. Se ti di që është politike. Prandaj ta kërkova ti. Ti do Dritanila ka rrezikë thotë që është bosh. Prandaj ta kërkova, thoje ti që është politike, se unë jam i paragjykuar kur e them politike. Ma kërkon ti mua këtë mërbur tani, jo, po më, unë po them për hir të debatit, po nuk e them që të detyroj. Jo, për hir të debatit, po politike kjo. Debatit dhe për hir të them që se e kam bindje, nuk do them se kërkon njerëj. Është politike dhe duhet ta themi që është politike. Kto janë opsione pasaj ti diskutojmë, janë fantazi apo opsione? Është politike, çdo gjë në kontekst politik ka dhe pjesë pastaj unë mendoj se po.